di do ta vendosja këtë kryesoren. Me qenë se jam si opozitar, unë kryesoren e vendos tek një punë e palodhur raskapitse për njerëzit, qeverisë, Rama, për t'i mpirë njerëzit, për t'i demoralizuar njerëzit, në format e mos dëgjimit, mos respektimit, korruptimit, janë gjitha bashkë që bashkohen, sepse ka edhe një moment psikologjik njeriu kur proteston, ngrëzërin, dhe ta thonë që me proteston, po duhet bëhet dhe më i egër pastaj, kur nuk dëgjohet. Mirë, por nuk është gjithmonë kështu. Domthonë, mos dëgjimi edhe të demoralizon, edhe të ul. Në kuptimin që në qoftë se ti ke respektuar fjalën time dhe sa herë kanë dalë protestë, e ke respektuar se kam pas të drejtë, qoftë dhe pjesërisht. Kjo e nxit qytetarinë që të zhvillohet, që të dalë përsëri në protestë. Kurse tek ne nuk veprohet kështu, nuk dëgjohet, nuk ka dialog. Dialogu bën Rama vetëm me ato që çon ato, keni parasysh ato që i çoj popullit, po bë protest, bë protest me student, me këshillimi kombëtar. Ai këshillim i famshëm. Prandaj them, ky edhe ky është një faktor i rëndësishëm. Unë e vë këtu theksin më shumë, njerëz janë lodhur, opozita është e konsumuar. Tash ti pyetja është se prit se kur themi që ka një pakënaqësi të madhe, e treta vjen, po mirë, mirë më opozita është e konsumuar, po ka të tjerë, se populli nxjerr njerëz, figura, pse s'dalin? Kjo edhe kjo kërkon një analizë, pse s'dalin ta? Kush e ka fajn? Jo, kush, unë mendoj që ka faj, regjimet në një mënyrë, në mënyrë tjetër, demoralizojnë, opozita është e pabesueshme, okej, po ku janë këta të tjerë, pse s'dalin? Një pjesë, pse s'nxjerr populli shqiptar? Çka ka ndodhur? Sepse janë kapur intelektual, janë kapur shumica e njerëzve, janë të friksuar, janë të lidhur, pra nuk dalin dot as forcat reja, sipas mendimit tim në këtë situatë. Kështu që në këto kushte duhet një traumë akoma më e madhe, po na duhen trauma të shpikpyetja pastaj, një traumë e madhe, domethënë kur njerëzit shohin që s'kan lek në xhep. Ju kanë vjedhur lekët nga xhepi, siç ishte rasti piramideve në 97-ën apo jo. Se populli shqiptar nuk njihet shumë për ideale që të dalë të protestojë për ideale. Kështu që këto mendoj se janë tre arsye kryesore që përmena që nuk kemi opozitë. Tani pyetja është, po mirë këta që premtojnë, nga se premtojnë këta? Po edhe këta gërmushën shpeshherë, domthonë politik shantazh, si se ç'do të bëjmë ne, si se ç'a të bëjmë. Po çfarë realiteti është kështu, kështu që ata mund të kenë pas në mend, po e ndjejnë që nuk vlon. Dhe mos harrojmë dhe një element tjetër, që këtu kur dita opozit Lulzim Basha për shembull dikur që ishte akoma me pushtetin lokal, kishte edhe PD-ja, pra kur ishin përpara zgjedhjeve që larguan, kishte më shumë njerëz aktiv, sepse, domethënë, faktori lek, faktori që dal, sepse kam në shpresë për të marrë një lek nesër, po erdhën këta në pushtet, se mund të marrë një çik pushtet. Edhe ky është se nuk pret ti nga njerëzit që të dalin kështu. Pra, është ky faktor që e ka dobësuar, si më thënë, shpirtin e protestës. O zoti Zhej?